Parashikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme për shkak të masave ajrore të lagështa me origjinë perëndimore. Moti ka qenë me qëllime dhe alternime vranësira shera herës mesatare deri të dendura. Këto vranësira u shoqëruan me rishi të dobta shiu kryesisht në relievet malore, ndërsa era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe jon të jeti forcës 2 deri në 3 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 0 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 2 deri 19 gradë dhe në bregdet nga 8 deri 18 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së diel, mbi vendin tonë pritet depërtim dhe kalim gradual një fronti të ftohtë atmosferik. Moti parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura kryesisht në zonën e veriut, si dhe me alternime kthjellimesh. Në zonën e veriut do të kemi rishe shiu të erëpastërshme përgjatë gjithë ditës, ndërsa në pjesën tjetër të vendit rreshtet e shiut do të jenë me intensitet të ulët dhe mesatar kryesisht në orët e mbrëmjes. Në zonën e veriperëndimit pritet që rreshtet e shiut të jenë me intensitet deri të lartë edhe në formën e rrebeshëve, ndërsa era do të frymë drejtim kryesor nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi 3 deri në 8 metër për sekond, përgjat vijës bregdetare deri në 18 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe jon të jetë relativisht i lartë, i forcës 2 deri në 5 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 22 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e diel ai do të ndikohet nga kalimi gradual i një fronti të ftohtë atmosferik. Moti parashikohet me kthjellime dhe vranësira deri të dendura, të cilat në pjesën perëndimore të rajonit do të shoqërohen kryesisht në orët e mbrëmjes me rreshtje të dobta shiu. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e diel, pjesa më e madhe e tij do të ndikohet nga kushtet atmosferike të paqëndrueshme. Moti i parashikohet me vranësira, me rreshtje shiu, ndërsa në relievet malore do të kemi edhe rreshtje dëbore. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.